Përshëndetje miq, uroj që të jeni mirë. Unë kam dalë të bëj shëtitjen e darkës. Edhe dua t'ju bëj me dije që pse kam marrë unë vendimin që punoj online edhe pse punoj me kompaninë gjermane LR Health and Beauty. Shëndet, domethënë dhe bukuri. Unë e kam marrë këtë vendim sepse në fillim nuk e dija ça ishte kompania. Nuk kisha asnjë lloj informacioni. Edhe kam rënë në kontakt me sponsoret time që jam me fat që e kam atë lideren edhe që më ka udhëzuar kam 9 vite e deri më sot që vazhdon të më udhëzojë në bashkëpunim në grup. Edhe pse punoj, pse e dua LR-në, pse jam këtu, Çfarë benefitesh ka? Doja të thoja benefitet e punës. Në fillim, sepse baza është produkti, baza e punës. Unë e kam filluar nga produkti, kam testuar veten në çfarëdo lloj mënyre. Edhe prandaj jam këtu. Testimi i produktit që më ka dhënë benefitet edhe më jep akoma besim që të vazhdoj edhe flas me plot bindje që e vazhdoj këtë rrugëtim. Edhe dua të bëj me dije këdo që ka dëshirë. Të jetë në krah meje ose të bashkëpunojmë në ekipin e punës. Sepse, siç e thashë edhe më lart, që baza e punës është produkti. E marrim me çmim fabrike, një, shitje online dhe network marketing, edhe punojmë kudo. Mjafton një telefon